Prim-ministri Kurti nuk ka mundur që t'jeshtë t'i praneshëm në këtë takim sepse është jo serioze në rrethana normale, por sidomos në rrethana të emergjencës shëndetësore, që tëftohen me një takim një orë gjysë për para. Pra ftesën për këtë takim, ne e kemi pranuar, apo Kryeministri Kurti e ka pranuar në orën 3, dhe ky takim përmbahet në orën 4, pra vetëm një orë gjysë ndërmjet. Me këtë urgjencë, ne do të duheshim që të vepronim drejtim të luftimit të pandemisë COVID-19, por si që përduket për këtë nuk jeni të interesuar, pra ndaj edhe nuk ishit i pranishëm si president në takimin e së hënës, ku Kryeministri Kurti ju ftoi të gjithve për të parë mundësit e bashkëpunimit dhe për të luftuar pandemin COVID-19, por si që duket jeni bërë bashkë për të dalë kundër lëvizjes vetëvendosje. Pushtetuta e rendi kushtetus janë mbi interesat e partive politike, dhe ky takim sot në këtë format është në shpërputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe me aktgjykimin e gjykatës kushtetuse, të cilën e përmendëm më herët, sepse presidenti i Republikës mund të konsultohet vetëm me partinë politike ose me koalicionin që ka fituar shumicën në kuvend, qoftë shumicë absolute apo shumicë relative. Pra ky format sot është jo kushtetus. Ju kanë mbetur edhe ca muaj si president i Republikës së Kosovës, prandaj ju njoftoj si përfaqëse lëvizjes vetëvendosje që të respektoni kushtetutën e Republikës së Kosovës.